Bordi dhe menaxhmenti i RTK-s kanë raportuar në Komisionin për Media duke theksuar se me buxhetin e ulët dhe borxhet e trashëguara, transmetuesi publik rrezikon seriozisht funksionimin e tij. Faleminderit shumë kryetar. Besnik Boletini, kryetar i bordit të RTK-s, duke prezentuar gjendjen e fundit në transmetuesin publik dhe duke arsytuar kërkesën për buxhet shtesë, risolli në vëmendje se nevojat nuk janë vetëm për investime të mëdha, por edhe ato bazike. Mbi 80% e stafit kanë nevojë për kompjuter, për pajisje elementare, për punë. Me këtë buxhet që kemi aktual, dhe nëse vitin tjetër do të vim disa prej borzlimeve për mbarusmi mor mjetet e tyre, atëherë ne jemi të falimentum. Edhe drejtori i përgjithshëm i RTK-s, Shkumbin Ahmed Gjekaj, tha se është shumë e rëndësishme që të rishikohet buxheti për RTK-n. Nuk mund të kesë të drejta sportive të ndeshjeve, eventeve kryesore nëse nuk e të paktën buxhet prej minimum 1 milion euro. Prandaj me gjitha këto që u than deri më tash, me 8.9 milion euro RTK thjesht nuk mund të funksionojë. Pjesë e këtij diskutimi ishin edhe antarët e bordit të RTK-s, të cilët paraqiten propozimet e tyre për të kalimin e situatës së rënd financiare në RTK. Opsioni parë është kjo, nevoja reale, e cila sipas nesh është dikon rreth 16 milion euro. Opsioni i dytë, të cilin e ka dërguar kryetari i bordit javën e kaluar te ju, bazohet në nevojat imediate të RTK-s. Kurse antarët e komisionit kërkuan sqarime në lidhje me kërkesat që u paraqitën në këtë takim. Për mua, mendimin tim duhet me është me këtë pjesën 4.4 si kërkesë më shumë imediate, për arsye se me të vërtetë të gjitha për vitet tona ka qenë edhe në popull nuk ka që ka qenë në formë më të mirë. Apo paguhen gazetarët për orët shtesë? Kam informata që punëtorët, disa nga punëtorët, qofshin gazetarë, qofshin staf tjetër, vinë vetëm në pjesën e hyrjes dhe shkojnë gjithë ditën të shtëpia. Me këtë variantën e dytë, ju po thoni që ndoshta arrini një funksionim normal deri dikon, po pa u zgjeruar në modernizim e në çështje tjera, domethënë cila prej këtyre kërkesave tash është e juaja. Gjitha shtesat paguhen. Çështja e mosarës në punë ka qenë një dukuri që ne kemi qenë në RTK dhe po shkon duke eliminu. Edhe drejtori i përgjithshëm i ABU-s u ka dërguar letër kryetarit të kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca dhe kryeministrit Albin Kurti. Ai rikujton se me 8.9 milion euro buxhet vjetor për RTK-n janë të pamjaftueshme për funksionim.